Na gërnon që jem, atë mos na vetë për Albinin, se na për Albinin jem gjendje me dhonë edhe jetën, se jo po shkon është ma, s'po di çka me thonë. I lumi Allah na i ka pru për aty noltet. Edhe ju s'pja dini vlerën një 10% kështu, më shumë. Opozita, ke po çfarë pyetje bojnë analistat si ju vjen marrë me fol për Albinin, të thonë. Valla ha, kisha qof më shumë se babën. S'po di çka më thonë tash më, po shumë. Jam gjendje për Albinin mu shkrim për ta, s'po di më shumë. A ke po live në herë? Po e kom po në Zvicër një herë. Ja, s'kum mujt me fol se kallablik çaq kallablik ka pas s'uni mi afru nga afër. Po Albin Kurti i ka bon disa hapa të gabushëm tash, megjithatë nuk është këtu është edhe situata ndërkombëtare është asisoj që do me thonë pa ndihmën e të hujve na nuk mujmë me bon kurgjo. Prandaj edhe Albinu nuk e kisha fajsu aq shumë sa që është se të për shembull, mirë po Albini ka bon disa hapa të gabushëm, mirë po tash nuk është edhe ai fajtor për shembull mja hudh krejt fajin atij Albini, se Albini është njeri kështu që sikur këta tjerët. Do me thonë, ky ka ardhë me disa kauza që nashta pak nuk janë konë që si kanë arrit, po edhe ata tjerët gati që ashtu. Tash shohmi, s'di tash tjetër. I qeverisjen e tina për momentin është 50-50. Do iniciativa që i ka marrë, pja rrëzojnë gjykata kushtetuese, gjykata e Strasburgut, për atë që ka premtu po duket se nuk po është i hapur për të shku deri në fund, e për situatën aktuale është duke menaxhuar tmerrësisht keq. Pse? Sepse kemi të bëjmë me një konfrontim direkt me politikën perëndimore, nuk i dëgjon këshillat e perëndimorëve dhe nuk vepron sipas tyre, ku nuk vepron sipas strukturave perëndimore, ato që në vetë izolim edhe nuk e çfarë bën. Me keqare thamë edhe pjesën e veriore të Mitrovicës, që sot e kemi, do me thënë ato që ndoshta na mbrojnë edhe neve sot që jemi këtu, me qenë se jemi shtet, mirë po me qeverisën e Albin Kurti nuk jam i kënaqur ashtu. Do me thonë, me qenë se edhe jam vetë politikë, jam antar kuvendi, edhe por me këtë politikë duhet kish dasht pak më ndryshe, kish dasht pak më ndryshe. Pasi që Albini programin shumë të mirë, rrugën e ka të mbyllun, rrugën e ka të mbyllun për vetë neve shqiptarëve. Për ndryshe është djetar, është i vendosur, ka program shumë të mirë, por njëherë kjo sikur ato i thojnë këta baqicat në fshatra, kur kanë qenë me mledh djathot lyj në bilmet, edhe nuk ju ka dhonë të shpijes, antarëve shpijve, so kanë kërku, edhe Albini, po këqyrë me ba mjetë rezervë, popullatës nuk pjep, nashta ma ban një kur, na shke pak.